Ku je gjendë të kërkuar? Këtu jam, këtu të marrë shërgjede. A kishim lanë me dalë para parlamentit? Jo, unë para parlamentit pritë sot rrezikun. Nuk e kuptoj. A kishim lanë aty? O vajza, edhe je ke karrike shpet atin maj se nuk e pan njëzit. Shpet, s'kemi ko. Shpet, gota djarë kërcimit bëni dhe primë qurë, një kapi, një, dy, tre. Opa, bravo, e shikonja vetëm njënë, prapë. Qa problemi kemë rudi, kapi të dyja. Nesër, s'ka problem nesër. Atere, thamim roma. Qeke? Prava jo pjesë, qyqa, rakjo. Pa, dhe minon, e? Në skenografitë, kur bje, e. E imaginot kërë qenë unë aty, që të kisha këto rësë të ndjera. E shketa ka rike, pe këtu qaj tja qajo. Atere, mi mbrëma dhe përshëndetim se vini sot të qazu këtu në... Se fjallë e vërdet bukër, shëndet pa që biro. A kishim lërë mu taku të tje për me protestue? Ju me protestue nuk banë maje. Shiko... Më thanë që janë të pagumim. Ti do jesh jashtë. Unë jam të netë që i këmrejnë avlasë. Më thanë që janë të pagumë. Një sekund, një sekund. Unë nuk më maduron në shpat lashiju, ma ja, ja, tope për jërë. A që lekë sa me eshin atoë? Ti rrim në shi. Si, borë. Unë isha brënda. E ti që ndodhi brënda. Qërë? Dashuria jote. U kapëm dhe... Jo, jo, jo. Ishte kësi pa gjumë, sosër një, dy e shtrikesh. A kene i magistritë të ti bëjnë magi që të filloj të puthen me një tjetë? Që atëhere grob. Ligën to. Se, jo, faj është i gilit, që tha demokratës socialistë. Por nësi i mi gilo, ku e ne? Po ku puthen demokratës socialistë, e fap dhe një... Ligën i pakë, ava që aftu. Yes. Edhe mbrëna, edhe a i jashtë. Ligën i pakë. Kisha frikë më stoshe gjithomi, e diqë, e duajti shumë një pjesë. Rërë e gjbate kur si shi dhe ju. Gjili mu trëmën se na erdi pa pritu, po pastaj, hiqë. Smarin veshtë të ryshe këtë. Janë një ti me Gjafer, nuk banë. Shqipo me punën të ndë ti. Shkan hedhër ty nga shkallët. Kur të hedhin ty, atëherë lafosim e një. Drurin e do këmi letë, ndryshe ti për një qafë. Si unë nuk bënë, letë më rajë, letë më bëjtë që të dojë. Nga fushë preza, ka ure gjollës. Por që a ke dalë zonë protest? Protest për e lirëmet, për qeverinë komplet. Unë kam dalë për shumë gjona. Me shemë qeverinë e saj. E kujtë? E lirëmët. Janë dhe maskarenje ma. I ke me pasion protestat, apo nuk përqe? Me pasion. Me pasion i ke protestat. Që të ketë protesta si pësë, si për dhe do dalë. Së të që jetë ora në dhërë, dhe... I lirë me ta kam baru, kam baru, kam baru. S'ka maru mësë më shumë parlament? Do higi, do shporet. Për qa do shporet? Do higi, është kriminel. Qa ka bërë? Ka vrasës me pages. është vrasës me pages. Aja është njëri tritolit. Populli e provoj se qarë ftyret kishte aj. Pra maj, aj duhet të bajnë pa tjetër dërhekje. Unë e kom dalë protest për... për me lague vrasit, a mërvesh, korruptu. Largohet!
për çka ke dalë sot? Për çka kom dalë? Po. Unë kom dalë që 91, në shoku. Gjithë vite ke prit këtu? Jo, ja, ja, ja. Ta qa po... Ja, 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 më nga katro. Sa troj, sa një Berisha? Sa mëllet. Sa mëllet e... Sa vite i kështë dhonë nga jeta jote? Unë? 30 30 Jo, 30 Po, po, 30 jap 5 vjeqar Po, disa i kështë dhonë? I 5 vjeqar, ja jap. Se që frenë, se që vranë, që shkretuon në anën banë, në në thundrën e përdhunës, anës vjosës, anës punës. Nuk e di, e the tjetë, unë e di që njerëzit atje janë. Love, po protestojnë. Love, love. Ta kishin arë për punë, nuk kishin arë për metën. Kishin arë vetëm për punë, du punë. E rëndësishme është... Njoni kishte kujmë, pse këto të kanë lekë, unë s'kam lekë. Unë ka këshus. Ka mërë, ore, ajo është njëri shëgjëri e lirë, këpëton? Atje mund shkosh edhe për lullën e shekës. Po sigurisht, për lullën e shekës, a që të mbrohet. Më fal, ti shkon për lullën, po pse duhet marrësh tabel meta ik, çfarë lidhje ka meta me lullën e shekës, të ma shpjegoj mua. Po ta tha pra ai çuni, tendën e kaluar kur ishte protesta e madhe, tha që tash ima kanë dhënë, nuk di pse. Nëse po ai për kodën më alon diku. Ai për kodën më alon diku, ti duket sikur po e tunte, nëse. E edhe brenda, edhe jashtë. Sa kohë do vazhdoj kjo? Gjithë jetën e jetës. Për sa kohë jemi ne që do votojmë, e për sa kohë janë ata që fitojnë me votat tona? Më kujtohet. Një çu do jetë kjo e ende edhe vetëm. Më kujtohet 91 kur ishim edhe unë këy pathinja që tham do bëhet në Wind of Change. Ah, si u bën atë kredat atyre. Po na bojnë çunat me finja dhe s'po i rregullon këtu. Nëse do të kthehem vetëm pas pak, më lajse mbrëmje tregova se si në gjykatën e Rishës, i njëjti i lirë perdeta brenda një dite ka vënë dy vendime të ndryshme për të njëjtën çështje. I njëjti gjyqtar. Sot kemi një vendim formës prej gjykatës lartë. Po. Që dikush duhet kthehet në shkollë. Për të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Qasu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 60 64 444, si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiranë Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiranë.